Atëherë diskutuam për pam disar kronika dhe reagime në lidhje me vendimin dhe rregullorin e re të Bankës Qendrore të Kosovës. Shumë zhurmë u bë për këtë rregullore. A është zoti Gashi Kosova në të drejtën e vetë që të marrë një vendim të tillë? Se pari dua të ceki vetë dy gjëra që janë shumë të rëndësishme që të dim publiku i gjërë kosovarë mes për shka bëtë fjallë. Ne një gjashti ligjën i Bankën Qendrore definon shumë kjarë pavarësin dhe autonomin e Bankës Qendrore. Në kryrën e funksioneve të veta, ku shumë bukur ceket që asë një person, asë një organ qeveritare, asë qeveria nuk kanë drejt të përzien në punë dhe vendimarët e Bankës Qendrore. Ne një shtatë të regonë cilat janë obligimet e Bankës Qendrore, cilat janë dëpyrat kryesore, dhe më tonë të nëzis një sektor financiar stabil, një sistem qarkullimit të qëndrushëm, të paketet të qëndrushëm, dhe në nenin të pika 1.4 e specifikojnë që BQF-a është organi vetëm i cili furnizon me mëneva Kosovën. Në më thonë, këtër në tonë pikat kryesore, e përmush që cimi kryesore që jo ngritë në këtë moment, është gabimi i pafalshem, i zavendës kryeministit Bislimi, i cili del dhe deklaron që për një shkurtit nuk ka dinarë. Kur në regulore, to që po përmendet të operacione bankare, nuk ka nën i cili e ndalon dinarin, përdërim në dinarit në Kosovë. Vështë thotë, valuta përdëruse, dhe është e regulume dhe me lejtë, dhe me lejtë bankës e dhe me lejtë të qarkullin pakesave, është euroja. Euroja është e 2002-tës prezente në Kosovë dhe është valuta kryesore dhe valuta vetme në Kosovë e cila përdore. Dhe për këtë arsye, kryeministri njës ka pas drejt mu përzi në vendimarën Bankës Qendrore dhe mi komentu regullat e ti, regulloret e qajna që regullon këtë fush dhe në këtë deklarat në ka sjedhë këtë bashkim dhe kontare në qapë. Kjo regullore regullon mënyrën e importit dhe eksportit e parasë e gjashme. Mënyrën e përdorimit të sajnë. Në qovë se Federia e Serbisë, apo Serbia, dëshiron apo e pagun paga punëtorve të vetë që i ka, apo ndime sociale, ka mundësi në përmes sistemit bankar të kryjnë krejt transakcionet të cilat ajo i dëshiron. Në dinar dhe në dinar bënë, që kjo regulore fletë për euron si valut, që është valut kryesore në Kosovë, po dhe valuta tjera kanë drejt në pas transakcionet pej jashtit mramba dhe pej mrandit, pej Kosovës jasht, mund bënë me valuta ndryshme. Qarkullimi mrandshëm Kosovë nuk bënë të bëhet veç me euro, me asë një valut tjetër, dhe kjo regullon këto, dhe specifikisht regullon që kanë drejt edhe institucionet tjera financiare të licencume në Kosovës, të shumë banka komerciale, kanë drejt mi bo importin dhe eksportin e valutave të huja. Dhe kjo është e mundun, unë e di i që problem kanë, për ashtu se importin e dinarit në Kosovë momentalisht nuk kanë bank, apo nuk ka se banka komerciale e Beogradit, me licencë nga banka të qendrore e Kosovës ka funksionun dhe ri, sot nuk është ka falimentu dhe ata duhet të gjejnë njërën me cilë institucion financiar, dhe me livë marveshe dhe me vazhdu transakcionet që i kanë pas. E pastaj qytetarë, kërë i malin pare, të kreditohen dolarit e tyre, në qëfar do valute që të është të thuj, o në dinara apo valut tjetër, e kanë atë valut aty dhe ata munden mi konvertu në euro dhe mi të rejkë në euro, munden mi të rejkë edhe në dinar, ku kush nuk ju ndalon të rejkë në dinar. Mirë po përdurimi i shaj, pastaj është i vullnetëshem, a donë dikush të pranon në shqitore, a zdonë është krejtë kongë.